E diel, Dashi. Sot mund të shohësh frytet e përpjekjeve të tua. Një objektiv personal ose profesional është më pranë se kurrë. Demi. Durimi dhe këmbëngulja po shpërblehen. Një arritje e vogël sot mund të jetë hapi i parë drejt një suksesi të madh. Binjakët, komunikimi dhe zgjuarsia jote të japin avantazh. Një lajm pozitiv ose një marrëveshje e mirë mund të të buzëqesh. Gaforja, sot intuita jote të çon drejt vendimeve fituese. Besoju ndjenjave dhe mos ke frikë të hedhësh hapin e radhës. Luani, je në qendër të vëmendjes dhe puna jote vlerësohet. Një sukses i merituar mund të të sjellë krenari të madhe. Virgjëresha, përkushtimi dhe kujdesi për detajet bëjnë diferencën. Sot mund të mbyllësh me sukses një çështje të rëndësishme. Peshorja, bashkëpunimet japin fryte. Një person pranë teje mund të luajë rol kyç në arritjen e një objektivi. Akrepi, vendosmëria jote është armë e fortë. Një sfidë që dukej e vështirë sot mund të kthehet në fitore. Shigjetari, guximi dhe optimizmi të hapin rrugën. Një mundësi e re mund të të afrojë në suksesin që kërkon. Bricjapi, sot je ndjerë shenja më e favorizuar për arritje. Disiplina dhe puna e vazhdueshme po japin rezultat konkret. Ujori, kreativiteti yt të veçon. Një ide apo projekt mund të marrë vlerësim dhe mbështetje të rëndësishme. Peshqit, suksesi vjen duke ndjekur intuitën dhe zemrën. Një arritje emocionale ose personale mund të të mbushë me gëzim.